ndërse kush e ka agjeru Ramazan, do të thini këto njërës, do të thuet ku janë ata që kanë agjeru për hatët Zotit, dhe do të orientohen, të drejtohen dhe do të hynë në xhenet në përmjet një dere që është dera vetëm agjeruesve, që të na bëj prej atyre që na ditë të na thrasin madhi Allah. Të thotë o robi, o ti që e lejmë shqimin dhe pije, për hatrin tim, hajde të hynë në xhenetin tim. E lu Zotin që i kemi falë bashkarisht, sepse edhe veçanë tjetër e këti muaj që ne sot janë nga më mire në shtaret familjare, i ka në thru familje tjeri me tjetëri. Do shta mund kemi pas kohë që nuk kemi qekur të bashkarisht familje, por është bereqeti dhe mirësia i muaj që edhe gjaku falefisi afrohet njëri me tjetëri. Dhe këtë të shmojnë më smiri, ato i flamuaj, se edhe vdesit dhe sindarë njëri me tjetëri në të kuaj ka që shumë ma afrë me njëri tjetëri. Dhe kjo është mirësi dhe negatije dhe qanë. Kemi fitu shumë të rejnë i ruaj për dhejnë në Ramazanin e arshë. Pra nda ishala, ashtu si kur se sot, Allah në ka nuk e largon besimtare nga mëshira e ti. Ishala këshu të mbajnë këtë shpirt, këtë trupa. Sa më shumë kushtoni, jo vlezër, sa më shumë kushtoni, sa më shumë, ja futu njëni këtu, futu këtu, boni vetë njëni tjetër, në bo vetë Zoti, e madhështi e ti, boni vetë njëni tjetër. صراط أيها الكافرون لا أعلم.